Falendrimet i takojnë Allahu Gjelle Gjelaluhu, për ti ndime dhe fali kërkojmë. Salavatë dhe përshëndetet më të bukra qofshin mi Muhammedin sallallahu aleyhi wasallem, mi familjen e ti të ndëruar, mi shokët e ti besnik, dhe mi të gjithë ata besimtare që ndoqen dhe ndjekin rrugën e ti deri në ditën e fundit. Falendrimet i takojnë Allahu Gjelle Gjelaluhu, që na bëri të mundur, që në këtë ditë të bekuar, në këtë orë të shënuar dhe në këtë moment dhe në këtë vend me kaq shumë lehtë, ti drejtohemi atij me adhurime dhe veprat tona, me lutjet dhe kërkesat tona drejtuar atij të plotfuqishmit. Të nderuar vëllezër dhe motra, në hutben time të sotme dëshiroje të flisja për tre dimensione, tre shtylla dhe tre momente mbi të cilat ndërtohet jeta e besimtarit në këtë jetë të përkohshme. Të nderuar vëllezër dhe motra, çdo çështje që na shpjegohet ka anën e saj të dukshme, po ashtu ka dhe anën e saj vepruese. Në aspektin e dukshëm ne mundohemi që të besojmë në atë gjë që na shpjegohet. Mundohemi të zhdukim çdo gjë që na bëhet pengesë për besimin ton të pastër. Dhe mundohemi të kthjellojmë të menduarit ton dhe hapat tona që hedhim në këtë botë të përkohshme. Në mënyrë që ky mendim të mos mbesi pa mbështetur, kërkojmë ndihmë nga veprat dhe veprimet tona. Nëse çdo gjë e dukshme nuk ka krah të saj jetik, siç është veprimi, atëherë ajo është e dobët dhe nuk vazhdon dot. Do të jetë jetë shkurtër. Do fiket dhe do shtuket një herë për gjithmonë. Ne besojmë në Zot. Dhe për ta forcuar dhe për ta ngulitur sa më mirë në zemrat tona këtë besim, fytyra jonë duhet të jetë gjithmonë kah e drejtuar adhurimit të Tij. Duhet të jetë vazhdimisht kah pragut të Krijuesit. Kjo është e nevojshme që të mos zbehet, zbehet mendimi dhe besimi jon, dhe të mos fiket bota jon e brendshme. Ne besojmë tek dërguari i Zotit, se ai është i dërguari i fundit, është vula e profecisë, dhe se Islami erdhi atij si shpallje e fundit. Dhe këtë besim ndoshta mund ta kemi aq fort sa që thurim legjenda e poezi pa fund për dashurinë që kemi karshi profetit sallallahu alaihi wasallam. Por mendimi jon duhet të jetë në përputhje të plot me zbatimin e sunetit të tij. Dhe nuk duhet të ndahemi kësaj gjëje. Sepse nëse këto dy gjëra, dy aspekte do të ishin të ndarë nga njëri tjetri, dhe se dashuria do të ngele vetëm thjesht një çështje të pohuarit me fjalë dhe larg praktikës së jon të përditshme në jetën tonë, atëherë edhe kjo nuk do të ishte shumë jetë gjatë, do të fikë një ditë e do të mbetej e vetme dhe nuk do të ngelej asgjë nga ky besim. Prandaj të nderuar vëllezër dhe motra, aspekti vepruas që do të na vijë në ndihmë kur të ringjallemi janë veprat e mira. Besimtari nuk do të jetë kurrë larg veprave të mira. Prandaj edhe kjo është njëra nga cilësitë që kërkohet nga besimtari, kërkohet nga njeriu deri në momentin që do të dalë përpara Allahu xhalla xhelaluhu ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër, shikoni se çfarë ka vendosur Allahu xhalla xhelaluhu në krye të vëmendjes sonë teksa flet për besimin tek ai. Në 10 ajete kuranore, teksa Allahu xhalla xhelaluhu flet për besimin dhe nënshtrimin tek ai, elementi që vjen më një herë pas saj dhe që është po aq i rëndësishëm sa i pari janë veprat e mira. Shikoni në surën As ku Allahu xhalla xhelaluhu na thotë: "Illal ladhina amanu wa amilu salihat, felahum ajrun ghayru mamnun." Po ashtu, në ajetin që unë lexova në fillim të hutbesime,
illa men tabe wa amene wa amile amelen salihan, fa ulaike ju bedilullahu sejjatim hasenat. Fa ashtu në surën tin, innel insane le fi khusr, illa ledhina amenu wa amilu salihat. Pra në të gjithë këto ajete kuranorin që unë përmenda mësi për, Allahu i lartësuar përmend besimin të ka i dhe me njëherë pasaj përmend wa amilu salihat, dhe bën pun dhe vepra të mira, amilu salih. Tek të gjithë këta ajete, dalohet se me njëherë pas shkatërimit të shkaktuar nga mos besimi, vjen mohimi dhe gjunahet, kur besimtari drejtohet për sëri Allahu Gjelle Gjelalu me besim, me njëherë pas kësaj pritet ajo i hapi i dytë që vjen, duhet ta shoqëroj të parin, janë veprat e mira. Besimtari në përmjet veprave të mira fiton gjennetin. Besimtari në përmjet veprave të mira hynë në gjennet dhe shpëton nga malkimi, shpëton nga gjykimi për veprat e këqija dhe nga pikërisht nga xhehenemi. Besimtari vetëm në përmjet veprave të mira qëndron i pafajshëm përball panoramës së frikshme të ditës së gjykimit. Besimtari nëpërmjet veprave të mira e kthen varrin e tij në një kopsh prej kopshteve të xhenetit. E pikërisht në atë ditë kur vështirësia për të dhënë llogari për çdo punë dhe çdo vepër. E pikërisht në atë ditë ku do të shpalosen haptazi veprat që kemi bërë për para Allahu Gjelle Gjelalu, jo vetëm kaq, por për para profetit sallallahu alaihi wasallam, jo vetëm kaq, por për para njerëzve të tjerë, pikërisht atë ditë, ajo çfarë do të na vijë në shpëtim, janë punët dhe veprat e mira në përputhshmëri të plot me kënaqësinë dhe pëlqimin e Allahu Gjelle Gjelalu. Këtë na thot Allahu i lartësuar edhe në Kur'anin famlart, në surën Nejm, të ajetin 39, wa an laysa lil insani illa ma sa'a. A nuk do të jenë me njeriu ato që do ta shoqërojnë njeriu ditën e gjykimit vetëm ato çfarë ka bërë dhe ka vepruar? E pikërisht këto janë punët tona, punët dhe veprat tona. Atëherë dhe ne duhet besojmë se jemi të detyruar që mendimet i plotësojmë me veprat tona. Besimi jonë tek Zoti duhet plotësuar me veprat tona. Besimi jonë tek profeti duhet plotësuar me zbatimin e sunetit dhe traditës së tij. Dhe kështu arrihet një besim i suksesshëm dhe i vendosur në themele të forta kashi Allahu Xhelal Xhelalu. Të nderuar vëllezër, transmeton Ebu Hurera radiallahu anhu, një ditë thotë se isha me profetin alayhi salatu wasalam, në transmetime të ndryshme tregohet për kohra të ndryshme duke pritur namazin e sabahut apo të ikindis, thot ishim duke pritur me profetin alayhi salatu wasalam, teksa i dërguar i Zotit ishte i angazhuar me diçka në xhami, u fut një grua, kok ulur dhe e mërzitur, e shqetësuar, e trishtuar, saqë dukej në fytyrën e saj mërzia. Kërkon që ti thot diçka profetit alayhi salatu wasalam, ta pyes për diçka. Ebu Hurere radiallahu anhu thot, me qënë se i dërguar i Zotit ishte angazhuar, i thasht ma thot mua dhe unë ja transmitoj. Dhe në këtë moment grua e vazhdon dhe më thot, të ndëruar vëllezër, ta ndjekim të çështje dhe ta vendosim veten tonë në vend të kësaj gruaje dhe në këtë formë ta ndjejmë këtë çështje dhe këtë ngjarje. Gruaja thot mu drejtua dhe më tha, unë jam një grua i morale, dhe si përfundimi i moralitetit të kryer nga unë, fëmija që lindi u bëra dhe vrase. Pra nga një anë bëra një gjunah dhe rash pre e veseve të mija, pra rash pre e egosime, dhe për të mbuluar të parën bëra dhe një gabim tjetër të dytin që është pa që i masë sa i pare dhe pa që i rryer sa i pare. A ka thot shpëtim për mua? Ebu Hurere radiallahu anhu tregon dhe thot, u mërzita, u dëshpërova aq shumë teksa e dëgjoja këtë çështje nga kjo grua, sa i thash thot, mirë do të ishte të mos dilje përpara profetit alayhi salatu wasalam, e të mos shpresoje shumë për shpëtim pasi kanë ke kryer vepra të tilla kaq të urryera nga Allahu xhelel xhelalu.
Dhe në momentin që i dërguar i Zotit thot, mbaroi angazhimin e tij, teksa gruaja po priste në një cep të xhamis, ju afrova atij dhe i thash, oj dërguar i Zotit, kjo grua pikërisht më tha këtë. Dhe unë ju përgjigja dhe i thash që mirë do të ishte mos dilte përpara teje. Dhe profeti alayhisalatu wasalam i drejtohet e buhuresë dhe i thot, bi se me kulte ja e buhurejsh, e sa fjalë jo të mira i ke thënë o e buhurere, a nuk e diti se Allahu Gjelle Gjelalu të kësa i përmend në Kur'anin familjar pikrish këto vepra dhe njësër vepra shtë tjera që janë po aqë të urryrë nga ai si këto, me njëherë pasaj në thot diçka tjetër që është aqë shprezdënse, është aqë si hari që i gëzueshëm sa që nuk e kejte. A nuk e di se Allahu Gjelle Gjelaluhu në surën Furkan, në ajetin që më përmenda në fillim të hutbesime, thot, ata të cilët kanë kryer vepra të tjera, të tilla, ata do të marrin ndëshkimin e këtyre veprave të urryera, përveç atyre të cilët besuan tek Allahu Gjelle Gjelaluhu. Jo vetëm kaq, por ju penduan ati për këto vepra, për të mos u kthyer kur më tek ato vepra. Jo vetëm kaq, por e pasuan këtë çështje duke bërë vepra të mira. Të tillëve Allahu Xhelle Xhelaluhu do t'ja transformoj, do t'ja zëvendësoj këto vepra të urryera me punë dhe vepra të mira. Me një herë thot sa po e dëgjova këtë gjë nga profeti sallallahu alejhi wasallam, ju drejtova gruas dhe ja dhash të si hariq. U gëzua aq shumë thot sa që thirri me zot lart. Të nderuar vëllezër, është pikërisht ky momenti, çasti ku duhet në tërheqë vëmendin tonë, besimi dhe vepra të mira. Çështja e dytë, është mëshira e Allahu Gjelle Gjelaluhu që ka ndaj nesh. Nuk ka asnjë vend tjetër ku të lidhim fuqishëm shpresat tona. Zoti madhërishëm në përmjet ajetit që përmendëm në fillim, na i tërhej shikime dhe ndjenjat drejt këti horizonti e hynor. Na tregon mëshirën e ti. Falë mëshirës hynore do të shpëtojmë kur të rinjallemi. Falë mëshirës hynore do të kalojmë koridorin e varit. Falë mëshirës hynore do të afitojmë parajsën. Dhe falë mëshirës e ti do të largohemi dhe do të shpëtojmë nga ndëshkimi i gjehenemit. Në një ajet, në një hadith kutsi, Allahu Gjelle Gjelaluhu në drejtohet dhe në thot, shikoni se qëfar mëshire, se qëfar shprese fshihet në këtë sjari që na e tregon profetis Allahu Sallam. E në indë dhënë një abdi i bi, o e në maahu i dhe dhe kërani. Unë thot, Allahu Gjelle Gjelaluhu në një hadith kutsi, jam ashtu si që robi mua më mendonë, ashtu si që ajë më përmend mua, unë i shfaqim ati. Dhe ajë do të më gjej mua ditën e gjykimit, ashtu si që vetë ajë mendon. A ka besimtar që të mos mendoj se Allahu Gjelle Gjelaluhu është mëshirëplot? A ka besimtar që të mos mendoj se Allahu i lartësuar falë çdo gjuna, çdo vepër të gabuar të besimtarit? E përmendim dhe e pohojmë me 10 herë në ditë, Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanirrahim. Janë që të gjitha këto pohime të cilat ne i shprehim. Allahun e mëshirueshëm, mëshirbërës. E pikërisht profeti sallallahu alejhi wasallam na tregon ngjarjen ku ditën e gjykimit, ku do të mlidhen njerëzit, do të japin llogari për punën dhe veprat e tyre. Ata të cilët nuk e kanë kaluar provimin e ditës së gjykimit, do të lidhen me pranga në përkëmb dhe do t'i drejtohen xhehenemit. E pikërisht sot në këtë moment, njëri prej këtyre që tashmë ka humbur çdo shpresë për të fituar kënaqësinë e Zotit, kthen kokën mbrapa dhe sheh edhe një herë vendin ku gjykohen njerëzit. Allahu Xhelal Xhelaluhu është i mirë njoftuar për çdo gjë. I thotë engjëve, pyetni robin tim pse e ktheu kokën mbrapa. E pyesin engjit, o robi Zotit,
Ç'të bëri që të kthesh kokën mbrapa teksa je duke u shtyr drejt xhehenemit? Sot un pavarësisht gjithë atyre gabimeve, punëve dhe veprave të rryra nga Allahu xhallal xhelaluhu, gjithmonë në jetën time kam menduar se Allahu i lartësuar është falës absolut. Gjithmonë kam menduar se ai do të fal çdo gabim që bën ky rob, që është i dobët. Për nga vetë, mënyra se si është krijuar bie her pas herë në zigzaket e jetës dhe gabimeve të saj. Bie pre e egos dhe e nefsit dhe e shejtanit. Dhe unë gjithmonë kam menduar se Allahu i lartësuar është mëshirues dhe mëshirëbërës. Se ai do të më falë çdo gjunah që bëj. Dhe pikërisht në këtë moment, Allahu i lartësuar jep urdhën dhe thot: "Po thot, unë jam ashtu siç robi mua mendon. Se si më mendon mua, ashtu jam unë. Prandaj unë jam mëshirues, mëshirëbërës. Unë jam ai cili fal çdo gjë. Prandaj robin tim ktheni drejt xhenetit." Të nderuar vëllezër, t'ia japim zemrën Zotit pavarësisht gabimeve tona. Të besojmë fort tek ai. Të besojmë fort tek ai se do të na shpëtojë nga ndëshkimi i xhehenemit dhe do fal çdo gabim, me dashje apo pa dashje, hapur apo fshehur asaj që bëjmë. E pikërisht kjo vendosmërie jona do të na bëjë që të gjejmë mëshirën dhe faljen e tij ditën e gjykimit. E pikërisht ajo pika dhe dimensioni i tretë të cilin unë doja të përmendja është edhe pendesa që duhet kemi për gabimet dhe gjunahet që bëjmë. Ti jetë ky rikthimi jon tek Allahu i lartësuar. Pas kryesë 1100 gjunaheve, përsëri të të kemi guximin dhe të kemi dëshirën të gjejmë fuqinë dhe energjinë për të kthyer përsëri tek falja Allahu xhallal xhelalu. Ti pendohemi atij. Sepse gabimi i parë është ai kur ne e bëjmë një gjunah dhe të dimë se gabimi i dytë që është po aq i madh sa i pari është që ti mbyllim dyert e pendimit vetes son dhe të mos kërkojmë falje tek Allahu i lartësuar. Por në momentin më të parë pas gabimit ti drejtohemi Allahu xhallal xhelaluhu për t'i kërkuar ti falje për mos u kthyer kurrë më tek ai gabim. Të mos i japim kohë që këto pika të zeza, këto gjunahe të zen vend në zemrat tona për të fshihen një herë e më parë, e të mos zënë kurrë vend në zemrën dhe në jetën tonë të përditshme. Të nderuar vëllezër, profeti sallallahu alejhi wasallam na drejtohet dhe na thotë: "Edhe meqense i dërguar i Zotit është për njerëzve që ka marrë sigurinë e Allahut të lartësuar për në xhenet, se gjunahet e tij janë të falura dhe të fshira të gjitha." Profeti sallallahu alejhi wasallam na thotë kështu: "Ja juha nas, tubu ila Allahi wastaghfiruhu, fa inni atubu ila Allahi wastaghfiruhu fi kulli yawmin 100 marrat." O ju njerëz, pendohuni dhe kërkoni falje tek Allahu xhalla xhelaluhu. Sepse unë i drejtohem atij, i kërkoj atij falje dhe i pendohem atij më tepër se 100 herë në ditë. E kush ishte profeti sallallahu alejhi wasallam? Jeta e tij e ndritur e po ta krahasoj me jetën tonë. Ndoshta kjo 100 herë ne do ta shum duhet ta shumfishoni me 10 herë në mënyrë që ti drejtohesh me Allahu xhalla xhelalu dhe të kërkonin falje për çdo punë, vepër, fjalë jo të hishme dhe jo të pëlqyer nga Allahu xhalla xhelalu. Prandaj, të nderuar vëllezër dhe motra, le të lutemi Allahu xhalla xhelalu që të na bëjë prej besimtarëve të devotshëm, që vazhdimisht e ushqejnë besimin e tyre me vepra të mira, jo vetëm kaq që shpresojnë shumë në mëshirën e Allahu xhalla xhelaluhu dhe në çdo vepër, në përfundim të çdo vepre të gabuar, ti drejtohen atij me tëbe dhe pendim. Elus Allahu xhalla xhelaluhu që ti begatoj jetën tona në këtë bodhën të përtejmen. Elus Allahu xhalla xhelaluhu që të na bëjë të lumtur në këtë bodhën të përtejmen. Elus Allahu xhalla xhelaluhu që të na mundsoj që të jemi gjithmonë të qëndrueshëm në rrugën e tij. Elus Allahu xhalla xhelaluhu që të na bëjë prej besimtarëve që bëjnë vetëm vepra të mira. Dhe elus Allahu xhalla xhelaluhu që të mos e ndaj
dhe të mos e ndërpres asnjëherë mëshirën e tij dhe të na bëj prej besimtarëve të devotshëm dhe vetëm punë mirë.